Koordinimi i parë i kryeparlamentarit Afrim Gashi me grupet e deputetëve kaloi me bisedime për aktivitetet e ardhshme, seancën e parë plenare në kuvend, por edhe për riorganizimin e ministrave në qeveri. Kjo do të jetë pika e parë mbi të cilën do të debatojnë deputetët e rinj. Me ligjin e ri planifikohet që të formohen dy ministri të reja, për energjetikë dhe për sport. Një pjesë e ministrive aktuale duhet të riorganizohen, si për shembull sektori për punë pranë Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale do të bëhet pjesë e Ministrisë së Ekonomisë, ndërsa prej atje sektori për turizëm shkon në Ministrinë e Kulturës. Ministria për Punë dhe Politikë Sociale bëhet Ministri për Politikë Sociale, Demografi dhe Rini, ndërsa Ministria për Shoqëri Informatike planifikohet të bëhet pjesë e Ministrisë për Administratë dhe Digitalizim. Për ndryshimet e këtij ligji nevojiten shumica prej 2/3, ndërsa shumica parlamentare është e bindur se ka përkrahjen e duhur. Očekujem da nema obstrukcij, zato što ovo veše isprezentirano pred građanite i kažavme našite namori, zato je dobivme i cijelata podrška od građanite. Međutim, ovo je parlament, kako će se odnesuvat, će vidime posle denešnjata koordinacija. Sipak je potrebno dvotretinsko mnozinstvo, će imate li? Apsolutno da. Pa očekujem deka ќе добиеме таа подршка затоа што го консолидираме мнозинството, очекувам дека и другите пратеници ќе бидат на нивото на задачата да ги направиме овие промени. Еве координатори и Влениот Халил Стомпче është и бинур се лиги до тоа калој, нук до тоа јепним пропозим да тил на се нук кеми информационе се кеми шумис пред 2/3 што ја и. Мислам дека двотринско мнозинство ќе има за гласање, пошто треба да се даде подршка на новиот мандатар, на новата конструкција, ако идејата на мандатарот е да се направи нова реконфигурација на владинот кабинет, зошто не се даде подршка? Фактички тоа нова конфигурација, нови специфични тежини на нови министерства, значи поделба и така натаму, значи тоа е во насока на централизација на планот и на реализација на програмските определби на новата коалиција. Por nga fronte europian thon se nuk do mbështesin këtë ligj. Aranit Hoxha në Daily Click tha se prioritet janë ndryshimet kushtetuese të nevojshme për integrimin evropian. A do të ketë votat e frontit evropian për të bërë? Ndoshta, jo, frontit evropian nuk ka pse të ketë. Atë PDS-të mos mund të ketë. 80 vota janë vota që duhet ta hapin kushtetutën. Vota e frontit evropian nuk mund të bën 80 pa u hap kushtetuta e vendit dhe pa u vendos ato që i kemi përcaktime nga Bashkimi Evropian. Dhe për këtë mban po aq përgjegjësi edhe koalicioni Vlend, cilët kanë nënshkruar deklaratë të përbashkët politike. Nga LSDM me qëndrim se do të shqyrtojnë propozim ligjin dhe pastaj do të sjellin vendim nëse do të përkrahin. Dali ke dade me podrška po odnos në zakonit za, kako što tije janë narekuat reforma në administracijata, treba tije zakoni prvo oficijalno da dojdat vo sobranije. На невидено подршка или не подршка не може да биде дадена. Треба да ги видиме законите, што е тоа што пишува во нив, кој е официјалниот текст и на основа на тоа ќе донесеме заклучок, одлука и на ниво на партија и на апартеничка група дали ќе бидат поддржени овие закони. Ndryshe, ky lëç pritet që të jetë në rendite para deputetëve gjatë kësa jave, pra 7 qershori, kur presidentja Gordana Slenovska-Dafkova pritet që të jetë mandatin dhe ligji duhet të kaloj para formimit të qeverisë së re.